Kuvendi i Shqipërisë i dha këtë të njëjtë dritën jeshile për ekliqit për rihapjen e bazave sportive. Në një seans që zgjati vetëm 15 minuta, majoranca socialiste kaloi me 72 vota pro, ligjin për rikthimin e lojrave të fatit në Shqipëri. Kaloi me votimin në tërsi. Hidhet votimin në tërsi. 72 vota pro, 2 abstenime, asnjë kundër projekt ligji miratohet. Me zbilbilave dhe kaosit të krijuar nga deputetet e ri Themelimi dhe grupit Bardhi, propozimi u miratua vetëm me votat e socialistëve në tërsi dhe nën për nën. Elisa Spiropali si përfaqësuese kryeministrit. Zoti Agalliu. Të vetme që absenuan nga radhët e socialistëve janë ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe deputeti Erjon Braçe, ndërsa në sallë mungonte kryeministri Edi Rama, pavarësisht se në rendin e ditës parashikoi një interpelancë urgjente e thirrur nga deputetet e Partisë Demokratike, lidhur me akuzat e ish numrit 2 të qeverisë Arben Ahmetaj. Këtë detyrë kreu i qeverisë ja ka deleguar ministres Elisa Spiropali, por kjo nuk e ka kënaqur opozitën. Zoti Agalliu, ju bëmë dije që kërkesa e parë nuk plotësonte kushtet e rregullore, si ishte firmosur vetëm nga ju dhe jo nga 7 deputet. Pasi erdhi konform rregullores, menjëherë është futur në seancën plenare. Kryeministri ka angazhime më të mëdha sot, ndaj ka deleguar ministre Spiropali zhvillimin e interpelancës. Jo, po s'është me dëshirë kjo. Kjo s'është me dëshirën tuaj, ju lutem. Ndryshimet në projektligjin për lojrat e fatit parashikojnë rikthimin e basteve sportive vetëm online pas më shumë se 5 vitesh, që nga koha kur qeveria mbylli mira pika fizike në të gjithë vendin. E drejta për të ushtruar këtë aktivitet do t'u jepet vetëm 10 operatorëve dhe përzgjedhja e tyre do të realizohet nëpërmjet një komisioni të veçantë. Socialistët po ashtu votuan propozimin për të shpallur 22 nëntorin një fest zyrtare, duke nisur nga viti 2024, ditë e alfabetit të gjuhës shqipe do të jetë ditë pushimi.